Vajza shkon në shkollë? Pa, në shkollë. Qëfar mosh? 7 vjeqër? 2 mujet në shkollë. Në klasë 7. Në klasë të 7. Pa. Mësën, si është me mësimet? Me mësimet është shumë mirë, vajzën. Qëfar do bësh kur të rritesh? Nuk e di. Qëfar pasionesh kanë, qëfar pëlqejnë, qëfar lëndë? Si e mësimet në shkollë? Shumë mirë. Lëndë preferuar. Qëfar ke pasion për shumë të bësh? Pyti vajzat e tjera, s'ka problem. Lëndën e preferuar në shkollë që mësën më shumë për shumë? Gjuha. Gjuha, mrekullin. Do bëhesh e mendon që t'jesh për shumë një mësuese dhe t'ardhme? Apo? Se di. Se ke menduaj. Po vajzat e tjera? Po vajzat e vogla, ju shkoni, ku shkoni? Në kopësht, apo? Në shtollë. A, në shkollë. Sa vjeqe je? 7. 7 vjeqe. Edhe motra? Po. A, janë binjake. Po, ti qëfar do bëhesh? Doktores. Doktores. Me ide të qarta, vajza. Po ti e ke menduar për shumë që do bëhesh këtë hanjer? Do bëhem si mami kuzhiniere. A, do bëhem si mami thot kuzhiniere. Mami, i gatuoni shumë mirë që ka qenë vajza. Po, aty, aty. Qarë i përqenë që i gatuan mami? Qarë ka qenë që i gatuan mami? Po, qëfar të përqenë për shumë që mami gatuan më mirë? Me pëlqen makaronat me salam. Makaronat me salam. Këto janë preferuarat, po ti çfarë ushqimi ke preferuar për shumë? Baklavan. E ka bërë mami baklavan? E bërë mami? Të pëlqen baklavaj, a? Po. Po tjetër, që të pëlqen tjetër? Kaq. Kaq. Po, kur të shkosh të kopshti, të këshkolla, do i thuash që mua mërë të babajgjyshit e kështpia? Pa. Shokëve? Pa. Do e ndash këtë lumëturi, këtë gëzim. Ju ka ardhë dhe shoqeve baba gjyshi? Për të pyetur pak edhe... Edhe njerë nëse... Ska problem, është bërë një dhe në po. Po thoja që... Mendimin ekonomike që u merrni vetëm këto kushte keni. Keni bërë kërkesë për shumë që... Ja, s'kam bërë kërkesë. Nuk kam bërë kërkesë.